Vëzër, në ndodhemi në muajin e begative, në muajin e mirësive, në muajin më madhështor të vitit, si ku se thot profeti alayhi salatu selam, gja e kum shahrun adhim, ju ka ardhur juve muajin më madhështor i vitit. Dhe për këtë arsye, vëzër, besimtari përpiqet që ta shfrytëzojë këtë mirësi deri në fund të këtij muaji. Dhe nuk ka dyshim që ai shfrytëzon këtë në të gjitha adhurimet e saj, sepse çdo adhurim që bëhet në këtë muaj, ai shumë fishohet tek Allahu xhelle xhelaluhu dhe shpërblimi është më i madh se sa në muajet e tjera. Vëzër, nuk ka dyshim se adhurimi më fistik, adhurimi më i madh i kësaj feje mas dy shahadetve, pra mas shahadetit La ilaha illallah dhe Muhammed Rasulullah, është namazi. Është një nga adhurimet më të larta që Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka obliguar çdo besimtar që të jetë i rregullt me këtë adhurim. Edhe konsiderohet nga shtyllat e kësaj feje, pas shahadetit, ajo vjen e dyta në raditjen e shtyllave të Islamit. Vëllezër, në këtë adhurim, pra në namaz, ka disa mirësi, ka disa karakteristika dhe veçori që nuk mund ndodhe në adhurimet e tjera vetëm se tek namazi. Namazi, vëllezër, është farzi dhe detyrimi, obligimi i parë që është obliguar profeti Muhammed alayhi salatu selam pas shahadetit, kur ai u ngjit në natën e Mirajit tek Allahu xhelle xhelaluhu dhe detyroi. Kurse përveç namazit, që është zekati, agjerimi dhe bërja haxhit, të gjithë këto kanë ardhur pas hijretit profetit alayhi salatu selam, ku ndodhej profeti alayhi salatu selam në Medinë. Vëllezër, namazi është ligjëruar dhe Zoti e detyroi profetin alayhi salatu selam që ta falte ai dhe umeti i tij këtë namaz kur i ndodhesh në qiell në natën e Mirajit, ku profeti alayhi salatu selam u ngjit për të takuar Zotin e tij dhe në këtë vend të lartë Allahu xhelle xhelaluhu ja obligoi një nga adhurimet më të larta të kësaj feje që është namazi. Pra Allahu xhelle xhelaluhu drejt për së drejti foli me profetin Muhammed alayhi salatu selam për një çështje shumë të madhe, shumë të lartë, që konsiderohet si shtyllë e kësaj feje, që është namazi. Kurse, përveç këtij detyrimi, përveç këtij ligji, çdo ligj tjetër të Islamit i ka zbritur profetit alayhi salatu selam nëpërmjet Xhebrailit, ku profeti ndodhesh në tokë. Vëllezër, profeti alayhi salatu selam gjithmonë kur i dërgonte zëvendësit e tij në një vend për të bërë dhe për t'i ftuar njerëzit në fenë Allahu xhelle xhelaluhu, ai i porositë që mas shahadetit t'i urdhëronte dhe t'i detyronte ata që të falshin namazin, sikurse ka ardhur hadithin e Muadhit radhiyallahu anhu, ku profeti alayhi salatu wasallam i thotë: "Se t'ati qauman min ahli al-kitab, falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatan an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anna Allah farada alayhim khamsa salawat" fil jom i vallejle. Thot profeti alayhi salatu selam, e porosit Muadhin kër e dërgoj një men, i thot se ti e Muadh do të shkosh tek një popull i cili banohet nga banorët e librit, pra nga qifundot dhe kështerët. Dhe porosia dhe gjëja parë që ti do të fillosh me këta njërës, pra dalja ose urdhëri parë që ti dhe detyrimi parë që ti tregosh atyre është shahadetja la ilaha illallah dhe Muhammed Rasulullah, pra që mos adhurojmë tjetër kënd përveç Allahu dhe se Muhammedi alayhi salatu wasalam është i dërguar i tij. Dhe thot profeti alayhi salatu wasalam, nëse ata të bindën ndaj saj, atëherë ti urdhëroi ata se Zoti i ka obliguar atyre që të falin 5 namaze gjatë ditës dhe natës. Pra detyrimi që profeti alayhi salatu wasalam i porositë të gjithë ata zëvendësit e tij kur i çonte në një vend që ai popull ta falte namazin për tregu rëndësinë e madhe të këtij ibadeti të madh. Gjithashtu, vëllezër, namazi është pyetja e parë që do t'i bëhet njeriu në ditët e Kiametit, do të jetë namazi.
se si ai të tjerë. Pra rregullësia e saj dhe ka qenë rregull me faljen e ti ibadetit, pra me faljen e ti namazit apo jo. Është transmetuar nga Amr ibn Abdullah kur thotë se njeriu kur të hyn në varr, ai do të pyetet për namazin. Do të pyetet për namazin. Nëse e kalon, atëherë do të fillohet llogaria dhe të punët e tjera. A nëse nuk ka qenë rregull, atëherë punët e tjera ti nuk do t'i merren në konsideratë. Dhe kjo vjen hadithin e Abi Hurajres radhiyallahu ta'ala anhu, ku profeti Muhammed alayhi salatu wassalam thot: "Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu min 'amalihi, yuhasabu 'ala as-salah, fa in salahat faqad aflaha wa anjah, wa in fasadat faqad khaba wa khasir." Dhe profeti alayhi salatu wassalam këtë hadith se në ditën e Kiametit, gjëja e parë që do të merret në pyetje robi, në atë ditë do të jetë namazi. Pra, gjëja e parë që do të llogaritet në ditën e Kiametit do të jetë për namazin. Nëse ky namaz ka qenë rregull, atëherë ai do të jetë i suksesshëm dhe do të shpëtoj pas saj. Nëse ky namaz nuk ka qenë rregull, atëherë ai do të dështoj pas këtij, pas kësaj pyetje. Gjithashtu vëzër, Allahu xhënë xhelalu për rëndësinë e madhe që ka namazi, është një nga ibadetet që Zoti e ka përmendur më shumë në Kur'an. Dhe për të treguar rëndësinë e madhe që ka ky ibadet. Dhe njerëzit e zjarrit, banorët e zjarrit kur të jenë në xhehenem, dhe pasi pyetën, kur t'i thohet atyre ma selaka kum fi saqar, do t'i thuhet atyre pse ju vallë jeni në saqar dhe saqar është një vend që ndodhet në zjarrin e xhehenemit, ata do ta fillojnë përgjigjen e tyre. Pra, do ta fillojnë përgjigjen e tyre me këtë fjalë: "Qalu lan nakum min al-musallin." Ata do thonë se ne nuk ishim për atyre njerëzve që faleshin, pra ose ishin të rregullt në namazin e tyre. Gjithashtu vëzër, nga vlera e madhe që ka namazi, nuk bie detyrimi i saj në çfarë do lloj gjendje qoftë njeriu, për deri sa logika ti është e shëndosh. Pra, a i e fa namazin në qëfar do dhe gjendje qoftë? Qoftë vëndas, udhëtar, i smur, i shëndetshëm, i sigur, apo në një terren të frikshëm që i e ka, pra ka frik të falet, edhe në këtë moment a i e ka detyrë të fali namazin. Përveç, nëse është i justifikum, pra është me rëzër, pra me rëzër që do të thotë, është një gjendje të sëmur që ka justifikim për të arsyetu për namazin e ti, atëhem e këtë rastot profeti alayhi salatu wassalam, ju salli mërit kaime, fa in lem jastëtri fa kaider, fa in lem jastëtri fa ale gjem. Dhe profeti alayhi salatu wassalam, i smuri let falet këm, nëse nuk ka mundësi, atëhere let falet unur, dhe nëse nuk ka mundësi, atëhere let falet shtrir, pra në atë gjendje që i ndodhet. Dhe kjo të regon për rëndësin e madhe që ka namazin, dhe profeti alayhi salatu wassalam i ka shpjeguar ato gjëra që askush mos të justifikoj veten për mos me u fal, pra mos me u fal ato kohën e namazit ku Allahu xhelle xhelalu ka detyruar. Vëllezër, Allahu xhelle xhelalu të regon për gjendjen e banorve të Firdausit, të cilët do të hynë atë dhe do të jenë përhershme. Tregon nga punët e mira që ato kanë bërë, që ja ka detyruar atyre që të jenë në xhenetin Firdaus dhe të përhershen me të. E ka filluar Allahu xhelle xhelalu ke këto punët e mira, e ka filluar me namazin dhe e ka mbaruar këto punët që ato bëjnë përsëri me namazin për treguar rëndësinë e madhe që ka kjo ibadet ku Allahu xhelle xhelalu thotë në ajetin kuranor: "Qad aflaha al-mu'minun الذين هم في صلاتهم خاشعون" الى قوله "والذين هم على صلواتهم يحافظون اولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون". الله جل جلاله تregon për këto banorë të cilët do të jenë në xhenetin Firdaus. Thot kanë shpëtuar ata besimtar. Kush janë ata? Nga cilësitë që ato kanë, veprat e mira që ato bëjnë, e ka filluar me namazin duke thënë "الذين هم في صلاتهم خاشعون". Janë ata të cilët në namazet e tyre janë të respektuar para Zotit, pra janë të friksuar dhe e respektojnë atë ibadet me mënyrën më korrekte. Dhe pasi vazhdon ajetët dhe mbyll Allahu xhelle xhelalu këto veprat e mira
Për këto besimtar kur thot, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, dhe ata të cilët në namazet e tyre janë të rregullt. Pra, janë të rregullt duke i falur ata të gjitha detyrimet dhe obligimet që Zoti Xhelel Xhelaluhu ia ka obliguar, dhe thot ulaika humul warithun. Ata janë trashëguesit. Alladhina yarithuna al-firdawsa hum fiha khalidun, të cilët do të trashëgojnë Firdausin dhe në të ata do të jenë të përhershëm. Lezër, namazi ka qenë nga simbolet e profetëve dhe cilësi e njerëzve të devotshëm. Allahu Xhelel Xhelaluhu në shumë ajete na tregon neve për profetët siç ishte Ibrahimi, Lut, Jakubi dhe Ishak, kur thot na jetin e tij kuranor wa uhayna ilayhim fi al-khayrati wa iqamis salah. Neve i shpallëm këtyre profetëve që ato të veprojnë vepra të mira dhe ka veçuar ka thënë dhe të falin namazin. Pra, thënë dietarët, edhe namazi është vepër e mirë. O Zoti Xhelel Xhelaluhu kur thot në mënyrë përgjithshëm që ne ja shpallëm dhe i detyruam ata që të bëjnë vepra të mira, e ka veçuar namazin për t'i dhënë një rëndësi të veçantë asaj duke i thënë wa fi iqamis salah. Dhe ata të falin namazin sepse kjo ka peshë dhe ka rëndësi të veçantë tek Allahu Xhelel Xhelaluhu. Gjithashtu Allahu tregon edhe për Ismailin kur thot wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbihi mardiya. Tot Allah subhanahu wa taala për Ismailin, profetin e Zotit, thot dhe ai e urdhëronte, dita e urdhëronte familjen e tij me namaz që të falshin namazin dhe të fshin zakatin. Kurse gjithashtu Allahu Xhelel Xhelaluhu na tregon për Isaj, birin e Meryemës, kur thot wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Zoti im më ka urdhëruar mua që ta fal namazin dhe ta jap zakatin për deri sa unë jam gjatë, pra deri sa unë jetoj. Lëzër, namazi ka qenë këshilla dhe amaneti i fundit që profeti Muhammed alayhi salatu sallam e dha para se të largohesh nga kjo dynja. Në momentet e fundit, pra në momentet e vdekjes, profeti alayhi salatu sallam e porositi umetin e tij duke thënë Allah e Allah e fissalah wa ma malakat aymanukum. Tha profeti alayhi salatu sallam, namazi, pra namazi dhe atë që ka ju keni dhe posedoni në tek njerëz, pra atë që ju keni mbi qyret, ata njerëz që ju keni mbi qyret. Pra në këtë hadith profeti Muhammed alayhi salatu sallam e këshilloi umetin për treguar rëndësinë e madhe që ka ky ibadet që është namazi. Elusim Allahun xhelal xhelaluhu që të na bëj për atyre besimtarëve të cilët janë të rregullt në namazet e tyre, dhe lutim Allahun xhelal xhelaluhu që të na bëj për atyre besimtarëve që janë prej banorëve të Firdausit. Aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minin.